Arbana Osmani sapo I nxori sekretin e madh Bora Zemanit. Ja për çfarë bëhet fjalë. Të gjithë mbani mend torin e fundit që moderatorja shqiptare Arbana Osmani publikoi në profilin e saj në Instagram, duke krahasuar një vajzë me serialin e famshëm, I cili sigurisht kishte të bënte me jetën e dyshimte dhe një personazh I cili ishte komplet falso. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Të gjithë hodhën dyshimet e tyre të para se me kë lidhej ky status, por të gjithë menduan se mund të jetë një prej ish-banorëve të Big Brother VIP ose mund të jetë Bora Zemani, ishe dashura e Donald Veshaj. E cila është bërë pjesë e emisionit të Big Brother në një puntat të vetme, por që gjithashtu është përmendur nga fillimi deri në fund të programit.